Përparimi i Greqisë në fushën e zbatimit të reformave që synojnë të çojnë në rigjallërimin e ekonomisë, theksohet jo vetëm nga huadhënësit ndërkombëtar, por edhe nga agjencitë e vlerësimit. Një prej agjencive më prestigjioze ndërkombëtare në këtë fushë, Moody's, nënvizon se shteti helen ka bërë hapa para, duke e vlerësuar ekonominë me dy nota më lartë, nga C në statusin C2A3. Kjo tregon se pritshmëritë janë për një ekonomi të qëndrueshme. Në dokument, përmenden rezultatet e arritura në programin e shkurtimeve që kanë bërë që për herë të parë, pas shumë vitesh, të ketë teprica në buxhet. Por me gjithë fjalët pozitive që janë thënë gjatë këtyre ditëve të fundit, Trojka ende nuk është e bindur për lëvrimin e kësaj të radhës së huas për Athinën zyrtare. Ministri grek i financave Stournaras njoftoi shtyrjen e bisedimeve për zhbllokimin e ndihmës prej 1 miliard euro.